Gjykata e Tiranës liroi nga qelia një 48 vjeçar të arrestuar në Kruj një ditë para zgjedhjeve, teksa kishte me vete 69.000 lekë të rinj dhe 50 euro, si edhe një listë me emra votuesish. Me kërkesë të prokurorisë së Tiranës për të arrestuarin Bedri Murati, gjykata caktoi masën e sigurisë detyrim për paraqitje. 48 vjeçari do të hetohet për korrupsion aktiv në zgjedhje, hetim që pritet të zhvendoset në SPAK si prokurori kompetente për këtë vepër penale. Në seancën e caktimit të masës së sigurisë, i dyshuari Murati ka pretenduar se paratë që ju sekuestruan nga policia i kishte për shpenzime familjare dhe se nuk ishte asnjë lidhje me shitbleriën e votave. Murati u arrestua të shtunën në lagjen Abaze në Kruj, teksa po drejtonte një mjet Volkswagen Touareg. Gjatë kontrollit në mjet u gjet shuma e parave dhe eurove, si edhe një listë e zgjedhësve të njësisë administrative Cudhi në Kruj. Në këtë listë, sipas prokurorisë, ishin të rrethuar emrat e disa votuesve, si edhe ishte bërë një shënim me 3 qendra votimi në Cudhi. Para gjykatës, përfaqësuesi i prokurorisë i mbështeti në këto prova dyshime se Murati ju kishte dhënë atyre para në këmbim të votës në favor të një prej kandidatëve.